Kështu. Imagjin, po prit pra, prit. Edhe t'ja jap shtin, ardit. A më prit çato? Më rrë vet. E, vla. Po, pse? A po ma jep? Po, më bërë rrës, pa po vet. Kria nuk ka rrota shumë me ty. Po mirë. Më shko po më më prej, po më rrë vet. E? Ta, nëse nuk ma pranon dashurin, do ikis, do vi kotë në këtu. Po. Qashtë? Njërën tha do e bëj, tha, ja të pranoj dashurin, ja të iki. Shkoni aty dhe bisedoni. E di po do lej pakenët, për në. Vë, sa e shumë këtu, të zë. Unë e di që ti vdes për mua, po unë jam duke pinë lëmë boronica. E! Foli. Më vërte kërën dashurin me mua? Jo, më jo, jo më gëtë sija. Për thjesht për e thukë shumë për shaka, po? Po. Kuj që që ja ke bugro për vetës. Valëm, hap, ilu, mosë më gri në kram, mosë më gri. Vëtë. E di që a doa të bëjmë më kur të rritëm? Jo, gobella. Që kjo? Nese, ta thëmë. Jo, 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 vazhdo. Na, në të dish? Sigurët? Sa të sigurët dhe? 27%. Oj, Gjeti, që doa të bëjmë më kur të rritëm? Jo, gobella me drecë. Na, me hidhe këtë të koshi qoje? Vashdo? Po pa të rënë dashuri me muja ke bugro për vetës. E pa të hangër. Eja. Malaj të kam sos, o Iglia. Eja. Jo, dë mërzitesh po të thamë ata. Oke, ajde ma thuj pra. Në? Për qa dë mërzitëm? Më vonë, më vonë. Jo, më thuj më vonë, për qa? E kam përshaka dë mërzitesh. Po për qa dë mërzitëm? Ajde. Jo, jo, ma thuj, jo, mas mërë mu qështu, ma për qa dë mërzitëm, vazhdo. Ajde. Po të një. Një janë dhe mërzitesh, ka në atjetë të dërëm të rovesh. Ok, hajte. Më thuj njërë anën një gjëtë mirë, një gjëtë keqë, pashtë. Hajtë se nuk kam unë përqatë mërzitën, po ha, së unë kërë tritën të bëjmë jo gëbella me drecë. Ne, së ta fe ma vëma. Jo, jo, më thuj tani, mos më njësë mu më betet këshu për zote, se nuk fesë më me gojë. Se vëzit më me gojë? Po, vazhdo, kër më bëjmë më betet, se të dy jene këtu, vazhdo. Lajmi keqë është... Ja, lajmi mija. Mhm. është që dhe iki. Mhm. Kërse... Ska lajmi të keqë. Lajmi mija është dhe ikësh. Ja. Kur? Pësaj sënë të ndarë.